Përshëndetje mirë të motivit, mirë se takohemi sërish nga dhoma jone motivimit. Jemi sërish sot për të takuar bashkë me ju për të cilur sa më shumë motiv në shtëpi tuaja. Sot është edhe dita e pare pranverës, është ditë e hënë, data 21 mars, kur ne e gjirojmë emisionin tonë, kemi ndëruar edhe ngjyrën e tablos pikturës tonë dhe kemi lënë në ngjyrë të gjelbërt, për të na rikujtuar kontributin, sepse ngjyra e gjelbër do të thotë gjithmonë kontribut. Dhe sot ne do t'ju prezantoj një fondacion që bën kontribut shumë të madh për disa fëmijë shumë të dashur në vendin tonë. Janë këta fëmijët që vuajnë nga sëmundje të pashërueshme në jetën e tyre. Dhe ky fondacion i titulluar Peshku i Art tenton orvate që t'i plotësojë dëshirat e këtyre fëmijëve. Do të ndjekim fillimisht një video të shkurtër, ku do të ketë edhe një prezantim pak më detajor për këtë fondacion dhe do të kthehemi në studio me njërë nga koordinatorët e këtij fondacioni për ta elaboruar edhe më shumë temën që ata trajtojnë dhe tematikën e këtij fondacioni. Kthehemi pas pak në studio. Të dashur, kthehemi sërish në studio, tani e kam edhe mysafiren këtu në dhomën tonë të motivimit. Do t'ju prezantoj sonte një zonjë të jashtëzakonshme, po e quaj të jashtëzakonshme sepse me të vërtetë ka një kauz shumë fisnike dhe bën punë të mrekullueshme në të njëjtën kohë. Është një femër hiperaktive që orvatet ti plotësoj gjitha këto anë të anës së saj shpirtërore dhe mundohet që me aktivitete të ndryshme të kontribuojë për komunitetin e saj. Është Liz
Teresa Bauta Shaqiri, koordinatore e Fondacionit Peshku i Art. Mirë se erdhët, zonja Liza. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi për neve që t'ju kemi sot në studio dhe prezantojmë edhe personalitetin tuaj, por më thellësisht edhe kauzën e fondacionit. Unë e përmenda që jeni koordinatore në fondacionin Peshku i Art, por gjithashtu ju keni bërë edhe aktivitetet të ndryshme dhe vazhdoni t'ju qëndroni besnike atyre aktiviteteve. Gjithashtu keni qenë edhe themeluese e Aleancës Nacionale të Personave me Nevoja të Veçanta. Dhe gjithashtu jeni edhe administratore një grupi në Facebook që ka një kauzë sociale, titullohet Nëna dhe Fëmia, nëse përkthejmë në gjuhën shqipe. Tërë kjo aktivitet juaj, çfarë do thot për juve? Ma tregoni pak nga aspekti juaj personal, si do ta komentonit gjithë të rrugë që e keni bërë në jetë? Kjo rrugë ka filluar me hapa shumë të vegjel. Në më thonë, fillimisht filloj me grupën në Facebook Majki i Deta, ose Nëna dhe Fëmijet. Aty, do më thonë, ajo grupë u themelua me qëllim që të ndihmojnë nënave të reja, të gjinden sa më mirë në rolin e nënës. Pastaj mori një dimenzion tjetër ku ne filluam të ndihmojmë nënave, për shembull, sidomos atyre që kishin probleme sociale. Ka raste, për shembull, ku ka nënat të cilat janë viktimat të dhunës familjare. Aty jemi mbi 9.000 gra, se cila prej nesh me profesion të ndryshëm, ka mjaft juriste, ka mjaft psikologe, ka mjaft, në më thënë, nga të gjitha sferat, edhe kështu është bo si një support group në Facebook. Funksionojmë shumë mirë, numri e tregon të vetën, mbi 9.000, jemi bajagi, kështu të me ndikim në shoqëri. Kemi arrit të organizojmë disa aksione humanitare të themi, jo aq të më dha, mirë po u kemi dalë krah nënave të cilat kanë pas probleme të ndryshme, edhe vazhdojmë me atë, pastaj desha pak edhe në jetën private, kështu jashtë internetit të merem me humanizëm, nëse mund të themi. Në 28 shkurt, para një viti, u takova me disa personat të cilat ishin përfaqësues të disa organizatave të personave me sëmundje të ralla. E tash, fatkeqësisht, edhe fëmijët me autizëm i kishin shti në për ato organizata, edhe më lindi ideja që fëmijët edhe personat me nevoja të veçanta të dalin nga ajo kategori për shkak se nuk janë sëmundje të ralla në pyetje, po janë gjendje dhe nëse mund të quajmë sëmundje apo sindrome, ta përmendim edhe Down sindromin se sot është dita botërore për ngritjen e vedijes ndaj Down sindromit, atër filluam të mendojmë të formojmë edhe një organizatë jo qeveritare e cila do të merret edhe me ato fëmijë, që për dallim prej organizatave tjera, ne kemi përkap edhe të rriturit përveç fëmijëve. Kemi disa projekte të suksesshme me Aleancën. Fatkeqësisht Aleanca e ka selin në Gjevgjeli, kështu që unë fizikisht nuk mund të mbrit për shkak se jam nënë e dy fëmijëve, që të jem gjatë gjithë kohës në kontakt me Aleancën. Atëherë fillova të bashkëpunoj me një organizat tjetër këtu në Shkup, e cila gjithashtu merret me personat me nevoja të veçanta. E pastaj mbas asaj zbulova për Peshkun e Art, fillova edhe atje u paraqita si vullnetare. Kështu që jam paka shumë në disa vende duke u munduar të kontriboj paka shumë për gjithë këto kauza. Shumë e bukur sepse kemi shumë pak zonja ndoshta që përveç aktivitetit të tyre në familje si janë vise, angazhohen edhe në shumë sektore të ndryshme shoqërore. Me profesion jeni juriste, por jeni shpirtërisht të dhënë pas këtyre kauzave, ndihmës së fëmijëve që ose plotësimit të dëshirave të fëmijëve që mbasi kanë edhe sëmundjet e pashërueshme, pastaj angazhimi juaj në Aleancën për personat me nevoja të veçanta. Si kjo lidhje shpirtërore me këto kauza, nga profesioni juristës në kauzat të tjera sociale? Pse jeni kaq e lidhur me këto gjëra? Profesioni juristës ishte prej para se të kem fëmi. Në momentin kur më lindi fëmiu i parë, miku, atëherë e kuptova se çfarë do me thënë të kesh një fëmi të shëndosh.
ne shumë shpesh harrojmë se është një dhunti shumë e madhe prej Zotit që kemi fëmijë gjallë e shëndosh. Edhe atëherë ndjeva sikur e kam një borx ndaj shoqërisë dhe ndaj atyre të cilët nuk e kanë atë privilegj që të jenë më të relaksuar nga i aspekt. Edhe ajo më jepte forcë që të ndihmoj edhe prindve, se të jesh prind është e vështirë, mirë po të jesh prind i një fëmije me nevoja të veçanta është shumë fish më e vështirë. Ato prindër shumë shpesh i takoja unë në Facebook me këtë grupin të cilin e kemi nënat dhe fëmijet, edhe shikja se çfarë golgote është e gjitha jo, shikja se shumë pak kanë ndim prej institucioneve shtetërore, prej komunitetit, duke fillu prej instancave më të ulta, prej rrethit familjare, deri në instancat më të larta, këto ishin, si të themi, si ti pjesë e haruar e shoqërisë. Edhe gjitha ajo të jep motiv, në më thënë, sa do që ndjenja negative në gjallë në ty, se të vjen keq, e ndjen një farë empatie, pastaj fillon e gjitha jo energji të shëndrojt në një energji tjetër, të tjep një elan që ti të bëjsh sa do pak një ndryshim të vogël në shoqëri, edhe unë jam shumë e lumtur të them se një grup i vogël njerëzish arritëm që të bëjmë një ndryshim mjaft të madh në shoqëri, të paktën që arritëm të zgjojmë një pjesë tjetër të shoqërisë të shohin nga njëra anë se se cili mund të kontribon, dhe nga ana tjetër të din të vlerësojnë atë që e kanë në jetë. Në më thënë, neve unisa me një plumbë dhe i kapëm dy zogjë. Po, do doja t'ju pyse, sa është e arritshme që t'i koordinoni të gjitha? Bash dhe t'jeni në të njëjtën kohë edhe nën, por t'jeni edhe aktive në sektore të ndryshme? E po tash, për nëna dihet se janë kështu multitasking, edhe arrihet, gjithsesi arrihet, me vullnet të mirë, me dëshirë arrihet gjithë çka. Nuk është se neve punojmë 24 orë në ditë. Do më thënë, nuk jemi super heronjë. Mirë po, i gjitha i grupi njerëzish, që koordinojemi mirë, bashkëpunojemi mirë, e mbulojmë njeri tjetëri në momente kur dikujt i nevojitet ndo një pushim, ose dikujt tjetër e ka fëmijën me temperatur, arim që sa do pak të tja dalim në krye. Kështu që mua absolutisht nuk ndjej se më është barë e gjithë kjo, përveç se vendosa të heqë i dorë nga profesioni përkohësisht. Dhe është gogja e guximshme, të heqë është ndorë ndërsa nga profesioni, nga puna e sigur dhe t'i qasësh kauzave të ndryshme sociale për t'i ndihmuar komunitetit tënë. Po këtu ka një element të vogël, do me thënë ne të gjitha këto organizatat jo qeveritare të cilat jemi në kontakt njëri me tjetrin, kemi në plan të formojmë një aleancë më të gjërë, e cila do të luftoj për mbrojtjen e të drejtave të këtyre personave me nevoja të veçanta. Në më thënë, unë si juriste, aty do të luaj rolin e juristes, jo të aktivistes. Do t'i gërshetoni që të dyja. Do t'i gërshetoj të dyja, edhe mendoj se ajo akoma më shumë do të më plotëson që në një farë forme dhe mësele dhe profesionin kështu krejtësisht anësh. Po besoj se njeri u gjithmon duhet abonat që e bon të lumtur për momentin. Mu më plotëson shpirtrish kjo që e boj në këtë moment, është të mbas disa viteve do tjetë diçka krejtësisht tjetër. Do tjetë një aktivitet tjetër, po. Po, tash për tash kjo është ajo të cilën ne duam të abojme dhe mendoj se është momenti i fundit kur duhet të fillojmë të imponohemi. Në më thënë, mos jetë ma ajo lutje ndaj institucioneve, ndaj nuk e di grupacioneve të tjera me ndikim, po të jetë veç më një qasje tjetër, më imponuse që të paktën të drejtat të cilat u takojnë këtyre personave me ligj, me kushtetut, me këto marveshjet nërkomtare të cilat janë nënshkruare dhe ratifikuar nga ana e Republikës të Macedonisë, të hynë në funksion. Vetëm, ekzistimi i ligjit nuk mi afton në këto raste. Po kjo është një temë tjetër. Dhe kur jemi takë, pak të kjo qështja e personave me nevoja të veçanta, shumë shpesh shoqëria gabon dhe i ndoshta i referohet me persona me aftësi të kufizuara ose të tjera padrejtësi që neve dim të bëjmë ndaj këtyre personave. Do doja një komentim tuaj, deri ku kemi arritur ne si shoqëri që t'jemi të vetëdijshëm për këto kategori të njerëzve dhe diri ku ne jemi të ndërgjegjshëm për t'i trajtuar ata mirë dhe ashtu si ata e meritojnë. Unë gjithmonë kam dashur të shoh më të mirën nga njerëzit. Se
gjithmonë është ajo e bardha edhe e zeza, mirë po, sa i përket kësaj teme, jam definitivisht e demoralizuar, për shkak se nga të gjitha kontaktet të cilat i kam pasur me prindet e fëmijëve të cilat kanë nevoja të veçanta, e shoh se ato prind pikë së pari vetë nuk i pranojnë fëmijët e vetë. Një pjesë e madhe e prindërve. Në më thënë, një pjesë nuk donë të pranoj se prindi, se fëmija ka ndo një nevoj të veçantë. Pastaj është rrethi më i ngusht familjar, të cilat e konsiderojnë këtë fëmi si diçka kështu të lënë pak më anësh. Kam dëgjuar një rast se bashkëpunojmë edhe me qendrën e resurseve të prindërve që kanë fëmi me nevoja të veçanta, ato janë në ombrellën e UNESCO-s, edhe kishte një rast për shembull ku një grua, e cila ka fëmijën e tretë me autizëm, ka paraqitur se ndaj atij fëmiu ushtrohet dhunë psiqike dhe fizike, për shkak se ai fëmi gjoja që ka i krijuar si gabim i Zotit. Në më thonë, duke nisur prej këti rasti kaq ekstrem, ka raste pak më të lehta të këti ekstremizmi të mos pranimit të këtyre njerëzve në shoqëri, e deri në ato instanca tjera ku për shembull vjet kishte një kërkesë prej obdusmanit që të largohet nga shkolla një fëmijë me autizëm, e kërkesë e cila shkoi prej prindërve të fëmijëve tipik. Këtu shkelen të drejta themelore të njeriut, të siguruara me kushtetut, ligji për arsim fillor dhe arsim të mesëm, e tjerë e tjerë. Në më thënë, ne luftojmë që, në më thënë, luftojmë në dy frone. Edhe që shoqëria ti pranoj këto njerës, edhe që institucionet shtetërore të kontribojnë më shumë për këto fëmi, edhe për këto njerës në përgjithsi, pa marë parasysh moshës të tyre, fatkeqësisht shumë nga dalë hecën këj proces, mirë po besoj se për një kohë do të regulohet. Dhe besoj që me njerës të tilë aktiv, s'ka se si të mos ndryshojnë këto gjëra, me njerëz që kanë motiv të madh për të punuar për këto kauza. Të ndalim i pak tek Fondacioni Peshku i Art. Unë personalisht ndihem shumë keq që më parë nuk kam dëgjuar për këtë fondacion. Ja u desh mbrëmja Milingona e Art që edhe publiku më i gjerë të kuptoj për ekzistencën e këtij fondacioni. Në anën tjetër, për mba një kauz shumë të prekshme, plotësimin e dëshirave të fëmijëve që mba se nuk kanë shprese do të kenë një jetë më të gjatë, sepse se mundjet e tyre janë edhe të pashërueshme. Më intereson fakti se kujt i ranë ndërment kjo ide gjeniale, që të bëhet diçka për këta fëmijë. Kjo ide është kryetares të fondacionit, Nedas. Neda gjithmonë ka qenë kështu pak më emotive ndaj këtyre fëmijëve, ka filluar e gjitha me plotësimin e një dëshire, të një fëmije, edhe pastaj u ka lind ideja që hajtë ta bëjmë për të gjithë, pak më të madhe për të gjithë. Fondacioni njëjtë ekziston edhe në Amerikë, e ka emrin Make-A-Wish, mirë po është një fondacion shumë më i madh se joni, ato arrin në 24 minuta të plotësojnë një dëshirë. Ne fatkeqësisht as në 24 ditë nuk arrim të plotësojmë një dëshirë, mirë po luftojmë me të gjitha forcat tona dhe resurset njerëzore të cilat i kemi që të mund të arrim të plotësojmë sa më shumë dëshira. Ideja është shumë e mirë, opinioni publik nuk din shumë, fatmirësisht nuk din shumë se nuk kanë qenë në kontakt të drejtë për drejtë me ne. Ne kemi fatin e keq të takohemi vetëm me personat të cilat janë me më pak fat se ne. Kemi arrit të plotësojmë disa dëshira, kemi dështu të plotësojmë disa dëshira për shkak se pacienti ka ndëruar jetë për para se të bëhet realizimi i dëshirave. Çdo rënje na ka dhënë ngritje akoma më të madhe. Edhe vazhdojmë. Si funksionon fondacioni? Ma tregoni pak mënyrën e funksionimit. E di se target grupi i fondacionit tua janë fëmijët nga mosha 3 deri në 16 vjeçare dhe një e mirë tjetër që ju i bëni këtyre fëmijëve është një psikolog i licencuar që ju e dërgoni të bisedoj me këta fëmijë dhe ai të nxjerr ato dëshira që i kanë këta fëmijë. Po ma tregoni pak mënyrën e funksionimit të këtij fondacioni. Do të them kështu, ne fillimisht takojmi me ato fëmijë duke u munduar që ta pikasim saktësisht se cila është dëshira e atyre fëmijëve. Grup moshat janë nga
2-3 deri në 16 vjet vetëm për shkakun se në onkologjinë e fëmijëve është ajo mosha e personave, pacientëve të cilët pranohen atje. Ka dëshira shumë të ndryshme. Tek fëmijët më të vegjël është pak më e vështirë të precizohet se cila është dëshira, se ne evitojmë që të na ndodhë të arrim të plotësojmë dëshirën e pastaj në momentin e fundit fëmiu të pendohet edhe të thotë jo nuk e dua këtë, po e dua këtë tjetrën. Aty është edhe roli i psikologëve që ta pikasin saktësisht cila është. Pasi e marrim listën e dëshirave, për shembull ajo mund të jetë të themi rreth 10 dëshira, fillojmë një nga një, duke pasur në mënyrë pak më subtile një farë prioriteti për fëmijët për të cilët pritet se më herët mund të ndrojnë jetë, kështu që ne kemi si qëllim të aplotsojmë dëshirën për para se të kemi humbjen e pacientit. Kalon në për faza, dhe më thëmë faza e parë janë 10 dëshira, pastaj kemi një pauzë për të akumuluar mjete, që pastaj të vjen faza tjetër. Tash kemi ardhur momentalisht në një fazë që na ka ngel 2 apo 3 dëshira të paplotsuara. Shpresojmë që në një kohë shumë të shkurt i plotësojmë këto 2-3 dëshira dhe pastaj shkojmë përsëri në onkologjinë e fëmijëve që të marrim listën e re të dëshirave. Çdo ditë rritet numri i pacientëve, domethënë rritet shumë më shpejt se sa që ne mund të arrim të plotësojmë dëshirat. Jemi kështu mezi presim që të plotësojmë këto edhe të njoftojmë ato fëmijët e ri që janë atje. Si do ta definonit kauzën e Fondacionit Peshkuj Art? Po mund të gjej shumë definicione për kauzën e Peshkut të Art. Mirë po, mendoj se ajo kryesorja është që të gjithë të kuptojnë se një dëshire plotësuare, një fëmije në atë gjendje, nuk është vetëm nga aspekti material ajo dëshira e plotësuar se punë e madhe një fëmijë ka fituar një iPhone ose një motor. Është ajo bukuria e të pasurit dëshirë për të zgjuar nesër, se ndoshta vjen nesër ai peshku i artë. Më thënë, ne i mbajmë me shpresë ato fëmijë. Nga ana tjetër, unë si prind mund të flas edhe për anën psikologjike të prindërve. Më thënë, kur një prind djen se dikujt i shkon mendja për fëmijën e tij, se dikush mendon që t'ja zbukuron për ditëshmërin fëmijut, i cili është imbyllur në 4 mure të spitalit në një ambient totalisht steril, pa shumë vizita, pa shumë njerës, aty kemi edhe fëmijë të cilët asnjëherë nuk kanë dalë jashtë. Nuk e bajnë në mend si duket bota jashtë, me sepse kanë qenë në moshë shumë të vogël kur kanë hyrë aty. I gjithë kjo është, si të them, një gërshetim i shumë definicioneve të kauzave, mirë po në fund del ajo kryesorja që i gjithë opinioni, po marë parasysh, a janë plotësisht të shëndosh, a janë tipik, a janë atipik, ose janë njerës depresiv, ose janë njerës të sëmur, të gjitha kuptojnë se jeta është e bukur në fund të fundit. Se në gjithë situatë, sa do e vështirë të jetë, egziston ajo një pike vogël drite e bardhë, ndaj të cilës duhet të shofin. Ju gjithashtu i keni vendosur edhe në YouTube disa nga videot e fëmijëve, qoftë atyre që deri më tani janë plotësuar dëshira, qoftë atyre që nuk janë plotësuar deri më tani, dhe besoj që është diçka sa e prekshme, po aq e bukur. E bukur sepse të shofësh fëmijë që edhe se janë a gjendje të jetës të tyre, sërish kanë shpresë dhe kanë dëshirë për diçka të mirë në jetën e tyre, besoj ju sjell motiv edhe njerëzve të tjerë që ndoshta shumë shpesh demoralizohemi me gjërat vogla në jetë dhe në fazat caktuara të jetës mbase eqim dorë edhe nga kauzat e tjera që duhet ne të ndjekim ose dëshirat që duhet të ndjekim në jetë. E përmendët se keni arritur në faza që tashmë keni shumë dëshirat plotësuara të fëmijëve dhe ju kanë mbetur 2 ose 3. Në këto 2 viteve primtari, si do të rrëmbullaksonit? Më tregonit disa prej elementeve që e përbëjmë punën tuaj, deri më tani. Do të kisha rrëmbullaksuar si diçka e sukseshme, sepse ne arritëm më shumë se sa që shpresonim se do të arrim. Ne përveç asaj që arritëm të mbledhim mjete për të plotësuar dëshirat, ne arritëm të zgjojmë opinionin publike dhe të shohim se dita ditës më shumë njerëz donojnë për fondacionin ton.
Para pak kohësh kishim një ankant publik në të cilin u shitën disa piktura të rreth 10 piktura të piktorëve të mirë njohur në Maqedoni. Ankanti kaloi shumë mirë. Fal atij ankantin e arritëm të plotësojmë pjesën më të madhe të dëshirave. Gjatë një emisioni në të cilin bisedoheshte për milingonën e artë, u takova me profesor Kicën, i cili është piktor, i cili na premtoi një pikturë, mirë po pas saj na premtoi edhe shumë piktura të tjera, kështu që diku rreth 28 prillit kemi në plan të bëjmë edhe një ankant tjetër. Të pikturave gjithashtu? Të pikturave gjithashtu, mirë po aja ankant do të shkon për listën e re të dëshirave, për shkak se ne tash për tash po thuaj se kemi mbaru këtë fazë të plotësimit të dëshirave. Nuk ka fund plotësimi i dëshirave të atyre fëmijëve për fat të keq, për shkak se dita ditës ka fëmijë të ri të diagnostikuar me kancer. Sa dëshira deri më tani mund themi se janë plotësuar, nëse veç më mbani evidenta? Po, janë plotësuar 8 dëshira. 4 dëshira kanë dështuar për shkak të ndrimit jetë të pacientit. Tani na kanë mbetur edhe 3 dëshira nga ato të vjetrat, edhe i presim që të marim edhe disa dëshira të reja, gjithse i momentalisht janë ndërmjet 20 edhe 30 pacient në onkologi. Këto 3 dëshira të cilat akoma nuk janë plotësuar, janë përshkaqje teknike më së shumti, dhe thë një dëshirë duhet të plotësohet gjatë verës ose në vjesht. Kemi një udhëtim për në Disneyland të një vajze. Marias, nëse nuk po gaboj. Po, është Maria që kishtë dëshirë të aviziton të Disneylandin? Po, ishte Maria, po kjo më duke që është një vajzë tjetër. Unë fatë këtë si shtash për momentin nuk më kujtojnë emrat, se ne i shofim si dëshira, mundohemi pak të distancojemi, se sa do ku do të gjithë jemi njerës, nuk mund të mbajmë atë anën tonë emocionale që të jemi ashtu produktiv, në qofë se bim në ato gjendjet pak më melankolike. Do me thënë, duhet të plotësojt kjo dëshira e të shkuarit në Disneyland. Kemi edhe një dëshire cila është gati, duhet vetëm të bëhet dorëzimi. Edhe një dëshirë tjetër, më duket se e vajza i kështemrin Sara është prej Prilepit. Në këto disa ditët e fundit, ne i dham pak hovë grumbullimit të mjeteve, sepse nuk deshim të alejmë të ndodhë pas ankandit, përshkak se gjendja e saj shëndetësore paprit mas u ketsua edhe shpresonim që ta plëcëm dëshirën dhe risa kemi kohën dhe. Të flasin pak për dëshirat e fëmijëve, qëfar dëshira në përgjithsi kanë ato? Ajo shpesh më varet prej grupë moshave. Do më thënë këto që janë më të vegjel, janë më shumë të lidhur me këto superherojnët. Edhe zakonisht kërkojnë për shumë të kenë fustana si ato protagonistët e Frozen, me shkujt janë të obsesionuar me Spider-Man, Superman edhe të gjitha ato Marvels superherojnët. Që do me të nuk janë dëshira që s'mund të plotësohen. Absolutisht, janë. Janë gjërat vogla që nëse do shëshria mund t'i bënë. Zakonisht janë gjërat vogla. Prej gjërave më të mdhaja është për shumë udhëtimi në Paris. Kemi disa dëshira për iPhone-a, për tablete, për kompjuterat e rinjë, për regullimin e dhomave. Do me thënë këto pacient për shembull, në qoftë se e ka qejf Spider-Manin, do në gjithë murin ta ketë me Spider-Man edhe krevatin ta ketë me Spider-Man. Kështu që arim ti plotësojmë ato dëshira me ndihmën e të gjithë personave të cilat donojnë qoftë në gjiro llogarin ton ose në përmjet të numrave të telefonit. Filloi në kohë të fundit të përshpejtohet pak ajo procedura e plotësimit të dëshirave dhe neve kemi një entuziazëm kështu si të them, në ngritje e sipër, edhe shpresoj se do të vazhdojmë me një tempo akoma më të shpejtë. Po, edhe shumë bukur që do gjoj këtë fakt, që veç më ka filluar edhe më shumë të merë hovë këtë fondacion. Dhe të kësa jemi të dëshirat e fëmijëve, unë do doja që tani të shofim një material të shkurtër, një video të fondacionit, Peshkuj Art, për një dëshirë të plotësuar tashmë, dhe do të shofim këtë video emocionuese, do të kthehemi sërish me bisedën në studio.
Rikthehemi tani në studio dhe për pjesën e fundit të bisedës, do të fokusohemi shumë tani në pjesën informative, të flasim pak për mënyrën se si mund të donohet, për volonterët. Ma shpjegoni pak procesin e bërjes së një personi peshku i artë. Si mund të donohet, si mund të ndihmohet në plotësimin e dëshirave të këtyre fëmijëve? Ne kemi tre mënyra të donimit. E para është nëpërmjet të gjirollogarisë tonë, do të thënë të fondacionit Peshku i Art, e dyta është nëpërmjet të website-it, edhe e treta është nëpërmjet të numrave të telefonit, të cilat tre operator në Maqedoninë i kanë dhënë kështu në funksion. Pastaj, kontributi i njerëzve vjen në mënyra të ndryshme, ne kemi edhe vullnetarë të cilët paraqiten dita ditës për të na ndihmuar, gjithmonë gjejmë vend për secilin prej tyre. Ndonjëherë mjafton thjesht dikush vetë sa për hapat fjalën që thon, edhe arrihet në diçka më të madhe. Unë për shembull do të kisha dashur shumë t'i falenderojem Nazim Rashidit për të gjithë atë publicitet të cilin ai e bëri në Milingonën e Artë. Ne gjatë gjithë kohës jemi munduar të turim anash medijave, duke menduar se nuk është shumë mirë që të ekspozohemi në për media edhe me ato rahje të gjoksit se shikoni se çfarë bëjmë ne. Mirë, po nga ana tjetër kjo doli shumë mirë, për shkak se pas Milingonës të Artë, ne fitojmë shumë më shumë telefonata, shumë më shumë donacione, shumë më shumë njerëz. Por edhe vetë nga publiku që ekziston këtë fondacion. Edhe vetë gjithashtu, edhe ndihma të ndryshme nga shumë njerëz të ndryshëm, duke përfshirë edhe profesor Kicën, edhe disa njerëz të tjerë të cilët më kanë kontaktuar për t'u informuar se si mund të na ndihmojnë. Kështu që ai ishte iniciatori i cili e bëri gjithë këtë publicitet. I falenderojmë shumë, u falenderojmë edhe të gjitha atyre të cilët kanë donuar, qoftë nëpërmjet të numrave të telefonit, qoftë nëpërmjet të mënyrave tjera për donim, edhe sidomos këtyre piktorëve të fundit të cilët na i dhuruan pikturat e tyre për ta bua ata në kandin të cilin e bëm para 2 muajsh. Më thënë, të gjithë këto njerës, me qindra njerës, na kanë ndihmuar që ne ta qojmë kauzën në fund. Pa ndihmën e tyre, ne s'do të kishim mund asnjë dëshirë të plotësojmë. Kështu që unë mund të them me plot gojë që Fondacioni Peshku i Artë është vetëm një urë kaluse. Nuk është se ne bëjmë çudira. Ne jemi, si të them, si ai Robin Hood i mirë, i cili shkon edhe kërkon të këto që kanë pak të japin, edhe ato mjetët ne i japim në atë target grupën të cilën ne e kemi për plotësimin e dëshirave të fëmijëve me në sëmundje të pashërushme. Dhe më së shumti, realisht më ka prek për fjalimi juaj gjatë pranimit të mirënjohjes nga spektakli Milingona Art, ku thatë, në këto momente po mendoj se, okej, unë e mora një mirënjohje, por qëfar për njerëzit që kanë ndihmuar atë shumë, njerëzit që janë ndërsa donatorët më të mdhenjë të këtij fondacioni, dhe kjo besoj është një element që tregon se kjo punë ndoshta nuk bëhet për reklam, siç e përmendët më herët, por bëhet për një kauzë shpirtërore, për që e një urë lidhse mes këtyre njerëzve që kanë mundësi për dënë dhe këtyre fëmijëve që kanë dëshira të mëdha për para këtyre sëmundjeve që ndoshta u arandojnë edhe shpirtin. Për volonterët vetë se përmendëm pak që kenë një numër të madhë të volonterëve, por unë realisht besoj se rinia në Maqedoni është shumë e mrekullueshme, ata nuk përtojnë asë njerë që të qasën si volonter në cdo kauz, si mund të volontojnë të rinjët ose kushdo që ka dëshirë? Ato mund të drejtohen e-mailin tonë, mund të më drejtohen edhe mua personalisht në Facebook, edhe pas të i gjejmë vend se cilit prej tyra. Po, mund të pandemaj. Vullnetari më i vogël të cilin e kemi është djali im, i cili i dhuroj flokët për fëmijët të cilët vuajnë prej kancerit, edhe si pas informatave të ti, ato nuk pas kanë flok. A i insistonte që vajzave të ajep se janë flok mjaftë të gjata, rreth 20 cm, kurse pas të e kërkoj që t'i aprem flokët të vlajit, se i kishtë më të shkurta për në të një djal i cili vuan prej kancerit. Në më thënë... E keni ngërthyre edhe familjen tashmë në këtë kauzë? Po, pikërisht aji është qëllimi im. Pikërisht aji është edhe motivi im. Në më thënë, nuk është puna vetëm të marë mjetë prej një
kompanie dhe ti qoj atyre fëmijëve, është puna të ti zgjoj të gjithë. Edhe ndryshimi fillon prej në shtëpi. Në më thë në momentin kur unë ari të edukoj fëmijë të cilat nesër o të shofin botën në këtë mënyrë unë si e shoh, do shta edhe më mirë nga ajo që unë e shoh, ashtu në atë mënyrë unë mund të kontriboj në botë. Se ndryshimet fillojnë me hapat të vegjel. Dhe gjithmon nga vetë vetja. Dhe gjithmon nga vetë vetja, absolutisht. Si gjithmon, ne i pyesim musafirët në fund se cili është motive i jetës të tyre dhe motive që i ka shtyrë të jenë ata persona që janë dhe në këtë stazë ku kanë arritur. Cili është motivi i Lisës? Motivi im është që të bëj sa do pak një ndryshim në të pak të në komunitetin tim, të pak të në familjen time. Ajo pastaj është kështu, fillon edhe zgjerohet, shumë shpejt zgjerohet. Do me thënë është vetëm ajo shkrepsja, e pastaj baruti shkon vetë. Tash për tash, do me thënë një kohë kam ndruar të ndryshoj botën. Tash ndroj që ato dy fëmijë ti bëj njerës të mirë, edhe ato pastaj ta vazhdojnë atë luftën, të cilën e bëjnë një pjesë shumë e madhe në botë. Do me thënë nuk jemi ne pakic në shtetë ose në planet. Dhe të vazhdojnë ashtu, se vetëm ashtu mund të arrihet ai balansi ndërmjet të mirës edhe të keqes. Do të kthehemi prapë në ato stripat, në për ato filmat vizatimor të cilët i kemi pasi fëmijë, edhe ajo lufta e cila zhvillohet gjithmonë. Mesazh shumë i bukur, kauz shumë e bukur, motiv shumë fisnik. Tashmë jemi vetë në pjesën e fundit të emisionit, do të shkëputemi me shpicën për të rikthyer më pas në studio, ta shkruajmë edhe mesazhin e fundit që do të na lënë Musafiria në studio. E keni zgjedhur ngjyrën e kaltërt? Po. Me ndonjë arsye ose thjesht Zakonisht shkruajmë të kaltërt për shkak se ja jemi edhe afër ditës ndërkombëtare të autizmit. Ato e kanë ngjyrën e kaltërt kështu si simbol. Rastësisht e mora të kaltërt, po tash kur më pyet do të më kujtoa se e kaltërt as pikërisht atë se simbolizon. Po. Çfarë do të na shkruani? Do t'ju shkruaj se ndikimi i një dëshire të plotësuar është më i fortë se gjithçka. Që pikrisht është edhe motoja e fondacionit. Okej, do t'jetë kënaqësi për neve që ta kemi në këtë pikturën tonë të vogël motivuese. Mund të shkruani ku të keni dëshirë. For joyful giving, if we try, we shall see. Edhe në shkrimin të Alinit për fund. E bukur. Ishte kënaqësi e madhe për mua që t'ju kem në studio. Më besoni që sinqerisht jam motivuar shumë edhe nga rëfimi juaj personal, nga personaliteti juaj, karakteri juaj, por gjithsesi edhe nga kjo kauz shumë fisnike që besoj se do të arri fuqinë e fondacionit që përmendet se ka edhe shteti amerikan. Urime juve, shumë suksese në punën që bëni dhe uroj që të shifemi për suksese edhe më të mëdha. Ju faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësia jonë. Mishë të dashtë të ndajemi këtu nga emisioni Motiv, e lëm një takim tjetër së rishjavë në ashme. Shifemi të shtunën.